dhe të hutimit të votuesit evropian. E kuptoj. Pra, do të thënë, qëllimi kryesor janë zgjedhjet, natyrisht. Absolutisht. Janë konsideruar edhe më të rëndësishme të shumë afër. Vizita e Putin në Kinë, pas turit të presidentit kinez, nga ana tjetër kemi zhvillime në Amerikë, masat të forta dhe taksat të forta janë vënë makinerive që vinë nga Kina, ka një ultimatum për Kinën që të mos ushqej makinerinë e luftës së Putinit. Putini shkon në Kinë. Putini shkon në Kinë në vijimësi të një atentati të dytë ndaj perëndimit. Për të shkuar rrjedhës logjike të atentatit. Cili është atentati? Menjëherë pas zgjedhjes së tij në mandatin e 5, presidenti rus Vladimir Putin shkon në mënyrë simbolike 9 ditë pas zgjedhjes së tij, siç shkoi lideri kinez 10 ditë pas zgjedhjes së tij. Kjo është ky është një mesazh i qartë që ka shkuar atje për të bërë një marrëveshje të bashkëpunimit strategjik, për të hapur një faqe të re e cila është hapur më përpara, për të përballur të dyja bashkë me Perëndimin. Bashkë kemi folur këtu në studio ku kemi thënë që Kina dhe Rusia janë një, kemi thënë që Rusia po lufton për llogaritë e Kinës dhe është Kina ajo që gjendet pas Rusisë, pavarësisht se Kina thotë ne orientojmë dialogun, mbështesim paqen dhe dialogun, po çon armët, çon teknologjinë, çon mbështetje, çon logjistikën, thyen embargot dhe vizita e Putinit, me njëherë pas vizitës së sekretarit Blinken, i cili u prit pa tapet të kuq, dhe Putini u prit me tapet të kuq, është qartë që ne tashmë duhet jemi në të njëjtën llogore. Kanë nisur bashkëpunimin tregtar, ekonomik, ushtarak, politik, ekonomik, në teknologji, në fushën bërthamon. Në arenën ndërkombëtare, ky bashkëpunim me Rusinë më shumë se Rusinë, vetëm për parantezë, dje qarkullonte një lajm për Gazpromin rus, i cili, duke qënë se është në sankcionet forta nga Perëndimi, i shiste gazin Kinës me një çmim që vinte në rënje dhe mendoi që në 2027 çmimi do vinte me 47% duke shkaktuar një humbje të madhe për të. Pra, do të thonë, aty po vija, po të mos më pyesni, është pyetje shumë interesante dhe e rëndësishme dhe është thelbi i problemit. Në dy vite më parë, Gazpromi rus ka marrë vendim dhe direktiva të drejta nga Vladimir Putini për të nisur ndërtimin e Power of Siberia 2. Power of Siberia 2 ishte një projekt strategjik për zëvendësuar Nord Stream 2-shin, i cili sipas kinezëve, cili u hodh në erë padashi. dhe duhet të hetohet në cilësinë e një sulmi terrorist. Pra Kina shkoi tha europianëve që këtë Nord Stream 2-shin, të cilën mund t'ja kanë hedhur miqtë tuaj në erë, duhet ta hetoni si akt terrorist. E tha Rusia apo Kina? Kina ja kërkoi europianët. Ja kërkoi Macronit, e kërkoi edhe tek Orbani, edhe në Beograd dhe i tha që Europa duhet ta shohë këtë. Menjëherë pas kësaj, Vladimir Putini dha direktiva për Gazpromin që të nisë Power of Siberia 2, që të ishte një projekt strategjik për të zëvendësuar. Prej kohës që ka nisur lufta dhe Rusia përballet me sanksionet më të mëdha që ka parë, është rritur bashkëpunimi ekonomik ndërmjet dy shteteve. Vetëm në vitin 2023, bashkëpunimi ekonomik ndërmjet Kinës dhe Rusisë ishte $240 miliardë, 90% e të cilës, e sasisë së cilës, është kryer në rubla dhe në yuan kinez. Pra është një sfidë e hapur për dollarin amerikan. Deri në këto nivele ajo nuk e sfidon dollarin, por në qofë se përshkallëzohet, ata mendojnë ta përshkallëzojnë me nëpërmjet vendeve të BRICS-it duke rritur volumin e ekonomisë me monedhat e tyre lokale, por edhe nëpërmjet organizatës bashkëpunimit të Shanghajit, e cila përfaqëson sot 43% të popullsisë së botës si numër popullsie dhe 33% të GDP-së, prodhimit brendshëm bruto të planetit. Në këtë parë nga ky këndvështrim, Kina po luan me një zgjuarësi të frikshme dhe e cila po e miel mirë Rusinë dhe po i përcjell mesazh Rusisë 17 milion kilometra katror. A imagjinon? Dhe Kina për çfarë ka nevojë? Ka nevojë për energji dhe metale dhe minerale të rralla, të cilat gjenden në sipërfaqet pa kufi të Rusisë që fillon në Europë dhe mbaron në Japoni.